Gjendja në arsim, kurs ka qenë ma mirë se sa tani në historinë e Kosovës, sa i përket arsimit, sepse ka rrethana tjera, ka infrastrukturë ma të mirë, ka nivel të mësimdhanjes ma të mirë, mirë po... Ju, po flesnin veç për UBT-n, apo flesnin për përgjithësinë Kosovë? Unë po flasë për përgjithësinë Kosovë, që ka pas, ka zhvillim, mirë po, deshta me thanë që ky zhvillim nuk është i mjaftueshëm për rrethana dhe kompleksitetin që jemi sot. Dhe me thanë, është ma mirë se sa që ka qenë. Me krahasu, kohën kur ne kemi studiu, mënyrën se si kemi studiu. Po, se në veç natyra njerëzore është progresive. Po, mirë, po natyra njerëzore është progresive, dhe koncepti i aspektit dhe pritjeve për çështjen e cilësisë jetës është progresive dhe është pritje më e lartë se sa që ka qenë, dhe në këtë pritje nuk është e mjaftueshme. Nuk është vetë modeli arsimit, në përgjithësi nuk është model që e përmbyll nevojën kërkesën që del nga kërkesat e shoqërisë apo jetës apo planetin përgjithësi. Do thotë modeli, mënyra, çësja, dinamiciteti, transformimi i shpejt, ndryshimi i kompetencave, standardet e reja nuk mjaftojnë me këtë ritmin apo me këtë mindset apo me këtë politikë që ekziston sot për miu për shtatë. Prandaj, kjo diferenca në mes kërkesës edhe ofertës është gjithnjë në rritje. Dhe më të thonë, dhe kjo është një sen që ne mund të temi që arsimi nuk është mirë në përgjithësi në Kosovë. Mirë. Ku është dallimi mes, po e zëmë, sektorit publik dhe sektorit privat, konkretisht UBT-s? Po ne pak pojmë edhe, u marë pak edhe, jo, pak a shumë edhe pozicionomi që në Kosovë janë tri lloj institucione, ka institucione publike, private dhe UBT-ja. Mendoj që ligji arsimit lartë ka parapa që të ketë edhe iniciativa private prej 2003-s. Në Kosovë dhe nga ky fakt ke pas edhe ka iniciativa ka pasur ankim dhe UBT-ja ka qenë në top universitetet më të mira. Tash kjo është ideja që ne duhet ta kuptojmë si iniciativë private që vlera një iniciative private në arsim ka ose gjeneron një vlerë atëherë dhe vetëm atëherë kur gjeneron vlera shtesë në gjithë arsimin, sepse edhe që i shton vlerë edhe institucionet publike, sepse shteti normal gjeneron buxhetin e vetë për ndëjmu arsimin, edukimin e njerëzve të vetë, popullatës vetë. Po në këtë rast, arsimi publik nuk ka qenë i mjaftushëm, nuk ka qenë në nivel për ta përmbyllë nevojat dhe kërkesat dhe ne kemi reagu në ato nevoja. Jo vetëm me për t'i plesu numrin e vendeve të atyre studente që s'kanë mujtë me u regjistru në publik, po kryesisht me vlera shtesë. Për shamë, ne për herë të parë kemi pru programe në gjuhën angleze në Kosovë. Ne për herë të parë kemi sjellë programet dy fishtat për bashkëta në Kosovë, dhe po flasë minë njerë në basë luftet. Ne për herë të parë kemi sjellë teknologjitë moderne në Kosovë, ne kemi sjellë programet shumë të atë në Kosovë, dhe të kemi gjeneru gjithëherë diçka inovative, me të cilën e kemi dhonë një kontribut në arsimin e lartë në Kosovë, dhe tani mas 20 vjetës, e tash 2001-2024, jënë edhe të konfirmu me jo vetëm në nivelin kosovar që jemi institucioni me reputacionin dhe me indikatorët më të mirë, po edhe në nivelin botëror. Do të thotë ka shkatruar Kosova për 20 vjet. Nuk është shkatruar Kosova për 20 vjet, përkundrazi është zhvilluar. Natyrisht ka pas mundësi më zhvilluar edhe më shumë nëse kish pas hapësira e elemente më të ulta të byrokracisë gjana për me ecë dhe me nda qartë shapin për shëqerit, me definu, me mbështet cilësin dhe me nda për jo cilësit. Dhe dhe ka pas rukëtime dhe vështira dhe ende ka, sepse unë mendoj që duhet hala ma shumë të qarësohet mirë blera, cilësia, standarti, bëhet ma transparent, definohen qartë, jo vetëm të vinë nga rukëtimi opinioni, sepse me gjithat opinioni e përcaktun edhe din kush është mirë dhe kush është të kontribu dhe kush është mirë. Po kishme qenë shumë e bukur nësa jo edhe të bëhet ma transparente. Pra ndaj munges të këtyre rankime, munges të këtyre transparenca në nivel nacional, ne kryesisht kemi kalu në nivelin ndërkomtar që atjet rankomi, atjet pozicionomi dhe atjet krasomi, më ndaj edhe në nivel nacional, po edhe në nivel global. Dhe mendoj që këtu kemi mri shumë një sukses mirë.